Në këtë video do të mësojmë foljen gjuaj, që do të thotë to kick or to shoot. Do ta zgjedhojmë në kohën e tashme dhe të ardhme, do t'japim edhe disa shembuj si gjithmonë. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I kick, unë gjuaj, I kick, ti gjuan, you kick, ai or ajo gjuan, he or she kicks, ne gjuajmë, we kick, ju gjuani, you kick, ata or ato gjuajnë, they kick. Për shembull, for example, ai gjuan nga distanca. He shoots from a distance. Ai gjuan nga distanca. Basically, a commentator saying that during a football match, I guess. Ne gjuajmë drejt portës. We shoot toward the goal. Ne gjuajmë drejt portës. Unë gjuaj me këmbën e djathtë. I kick with my right foot. Unë gjuaj me këmbën e djathtë. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will kick. Unë do të gjuaj. I will kick. Ti do të gjuash. You will kick. Ai or ajo do të gjuaj. He or she will kick. Ne do të gjuajmë. We will kick. Ju do të gjuani. You will kick. Ata or ato do të gjuajnë. They will kick. Për shembull, for example, ti do të gjuash penaltin. You will take the penalty. Literally, you will shoot or kick the penalty. Ti do të gjuash penaltin. Ata do të gjuajnë më shpesh këtë ndeshje. They will shoot more often in this match. Ata do të gjuajnë më shpesh këtë ndeshje. Unë do të gjuaj nga jashtë zone. I will shoot from outside the box. Unë do të gjuaj nga jashtë zone. Një paragraf si gjithmonë, a paragraph as always. Ai gjuan me shumë forcë, ndërsa unë gjuaj me saktësi. He shoots with great power, while I shoot with precision. Ne gjuajmë kur kemi një mundësi të mirë për gol. We shoot when we have a good opportunity to score. Ju gjuani me besim dhe përqendrim. You shoot with confidence and focus. Nesër, ajo do të gjuaj penaltin vendimtare dhe ata do të gjuajnë për të barazuar rezultatin. Tomorrow she will shoot or take the decisive penalty and they will shoot to equalize the score. Edhe një herë, vetëm në Shqip, one more time, only in Albanian. Ai gjuan me shumë forcë, ndërsa unë gjuaj me saktësi. Ne gjuajmë kur kemi një mundësi të mirë për gol. Ju gjuani me besim dhe përqendrim. Nesër, ajo do të gjuaj penaltin vendimtare dhe ata do të gjuajnë për të barazuar rezultatin. Disa fjalë të reja, some new words. Gjuaj, I kick or I shoot. Gjuaj. Këmb, foot. Këmb, e djathtë, right, as in right foot. Këmb e djathtë. Jashtë, outside or out. Jashtë. Jashtë zone, outside the box. Jashtë zone. Force, it's strength or force or power. Force. Penalty. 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 And vendimtare. Decisive. Vendimtare. And that's it for the verb gjuaj as well. As always, if you're not satisfied with only the YouTube material and you want to get serious about studying Albanian with a private tutor, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Otherwise, I'll see you in our next video.